Në në moton meritojmë shkollë, meritojmë kushte më të mira për mësim. Dzënësit me qëdonas kanë protestuar sërish sot në sheshin i Liria në Tetovë. Ata kërkojnë kushte më të mira për ndjekjen e mësimit të dhe këthimin objektin e gjimnazit tam, pasi që para dy viteve ishin larguar nga ty dhe ishin vendosur në e Universitetit të punëtorve në Tetovë. Disa nga nëzënsit të cilët nuk doni të prononcoheshin para kamerës, thonë se protestojnë për shkak se nuk kanë nësë kushtet elementare për të ndjekur mësimi në gjuhën Macedonase. Ata ankojnë se apsirat ku aktualisht ndjekin mësimin jenë të vogla dhe nuk plëcojnë as kushtet elementare për mbarvajtje në orve mësimore dhe për të arsye kërkojnë që të ndortojt një objekt të gjimnazit e tovës me qëllim që të kenë mundësi për të ndjekur mësimin në kushte më të mira. Protestës sësot me të gjimnazistve Macedonas si është bashkan gjitur edhe disa gje nga profesorët, кан cilët kan на në bajtjën orës mësimorë në ambjent на шешин gjegjësish në Иако веќе три учебни години континуирано инсистираме конечно да почне изградбата на ветениот објект во рамките на матичната зграда на гимназијата, изморени сме и длабоко разочарани од континуираните и празни ведувања кои ни се даваат во текот на секоја учебна година дека следната учебна година проблемот ќе биде решен. Tanimë, tre vite në vazhdimësi insistojmë që të filloj ndërtimi objektit të shkollës për nëzënsit Makedonas në kuadrë të objektit të gjimnazit Kiril Peqinovic. Jemi të lodhur dhe thelësisht të shgënyur nga premtimet boshe që na jepëm në gjdo fillim të vitit të ri shkollor, se vitin e ardhëshëm ki problem do të zgjidhet dhe ende nuk është zgjidhur pranda jemi të shqetsuar, të mërzitur, të shgënyër dhe parase gjitha është revoltuar nga autoritetet komunale të cilat tani më disa vite nuk janë angazhuar në sigurimin e kushteve normale për ndjekje të mësimit për paralelet në gjuan Macedonase. Apelojmë dhe rritek institucionet kompetente e partit politike që të ndërmarin masa konkrete në drejtim të zgjidhje se këti problemi e jo të najapim premtime boshe, sepse për fëmijet tam bëhet fjalë. Kërkojmë kushte më të mira për mësim me tjelim që të vazhdojmë me rezultate edhe më të mira. Ndryshe kjo është herë e 2 që nëzënësit me qëtënës protestojnë për të njëjtë atë arsye, për të njëjtë në qëllim edhe në filim të vitit të rishkolor. Ata kam protestuar për para komunës të Tetovës, ku më pas realizuan edhe një takim me kryetarën e komunës të Tetovës të Uta Arifi, ku nga i takimes kryetarës të komunës të Uta Arifit, këshilit të prinderve dhe profesorvu Arit Marveshja që nëzënësit të kthe në objektin qendror të gjimnazit. Drejtoria e gjimnazit të tëtovës Kiril Pecinovic soli një vendim që proces procesi edukativ arsimor të organizohet në tre ndrime deri në zgjedhje përfundimtare të këti problemi, për mes zgjerimi të objektit dhe për mirësimi të kushteve. Mirë po një gjë e tilu këndrështuan nga anaj disa profesorve, dhe ky vendimi drejtoris ishte tërhequr.